Mirdita, sot do të lexoj temën e Të Rejave. Unë jam një bie dashur e prindërve qiellor, me një natyrë hynore dhe fat të përjetshëm. Si dishepull e Jezu Krishtit, unë përpiqem fort të bëhem si ai. Unë kërkoj dhe veproj sipas mbulesës vetjake dhe ju jap shërbes të tjerëve në emrin e Tij të shenjtë. Unë do të shndroj si dashmitare e Perëndis në të gjitha kohërat dhe në të gjitha gjërat dhe në të gjitha vendet. Teksa përpiqem fort që të kualifikohem për eksaltimin. Unë e vlerësoj pa mas dhuratën e pendimit dhe përpiqem të përmirësohem çdo ditë. Me besim, unë do të forcoj shtëpinë dhe familjen time, do të bëj e do të mbaj besëlidhje të shenjta dhe do të marr ordinancat dhe bekimet e tempullit të shenjtë.